Sa po ka lansuar këngën dhe klipin e tij më të ri, të cilin e realizoi në qytetin e Budvës. Vjen për ju sonte këngëtari nga Shqipëria Seldi Qalliu, i cili na rrëfen për ndarjen e tij nga Sinan Hoxha, të rejat dhe projektet e radhës. E ndjekim bashkë materialin e përgatitur nga kolegja jon Irma Xhema. Muzika është në gjenet e ti, por popularitetin e mori kur u bë pjesë e shtëpisë më të famshme televizive Big Brother. Më njëherë pas daljes, emri i tij u bë më i lakuari në shtypin roz. U përfol për projektet e tij, e madje u përmend edhe intimiteti. Seldi Qalliu, vite më parë, u bë kryetitull i çdo reviste, e ndërsa sot këngëtari është në qendër të vëmendjes, fal projekteve të tij muzikore. Para pak ditësh ka publikuar këngën e tij më të re, Balkan Style, një këngë e cila gërsheton ritmet ballkanike me muzikën moderne. Nuk di po shumë këngë po dëgjohen, domethënë me pak orient brenda dhe në stil ballkanik, domethënë moderne me orientin. Sado që përpiqemi ta ndalojmë këtë lloj rrymë, me sa duket popullsia ose masa më e madhe e frekuenton dhe do këtë lloj linje. Kështu që më duk shumë interesante për ta bë. Para kësaj këngë, Seldi publikoi një balad për një fillim të mbarë të muajve të nxehtë. Më duaj si unë të dua, rezultoi mjaft të suksesshme për këngëtarin. Seldi nuk i ka qëndruar larg bashkëpunimeve, por e veçantë këtyre dueteve është këngëtari Sinan Hoxha. Ky është i vetmi këngëtar me të cilin Seldi bashkoi forcat në muzikë. Muzika e tij pëlqejt nga të gjitha moshat, e sidomos nga fëmijët. Ata janë fansat e tij më të zjarrt. Ky fakt u vërejt edhe në pej, ku këngëtari ka qëndruar për disa ditë. Këto janë fansat e mi më të mirë, fansat e përbetum, që i dushum, këtu jemi drejt për drejt nga peja. Përveç fansave që e motivojnë, edhe shoqëria nuk i ngelet pas. Seldi ka një shoqëri të ngushtë që e mban afër vetes. Rrethi shoqëror, rrethi është shumë i madh, rrethi është shumë i madh si nga Shqipëria, si nga Kosova, si nga Maqedonia, si nga Mali i Zi. Edhe realisht unë bashkohem edhe me fansat, zakonisht ka ditë që ulem edhe me fansat pikë kafe, në kuptimin e mirë të fjalës, komunikojmë, flasim. Kur përmendet shoqëria, pjesa e saj është edhe këngëtari Sinan Hoxha, ose më mirë të themi, ishte miku i Seldit. Raporti sigurisht që ose më sakt nuk kam raport. Nuk kam raport dhe në lidhje shoqërore dhe në lidhje artistike, por sigurisht që jeta vazhdon. Secili nga ne shikon karrierën e vet, shikon industrinë që ka krijuar ndër vite. Arsyeja janë mbetet e nik, por ky mister a mund të ketë edhe një tjetër interpretim nga mediat. Nuk më intereson fare sepse mediat e sotme pa dashur t'i fyej, edhe i kuptoj në një farë mënyrën, sepse sigurisht duan të shesin lajmin, qimen, zakonisht mediat qimen e bëjnë tra, kemi një shprehje. Personi kryesor në jetën e tij mban vetëm një epitet, nëna e tij, është arsyeja për të cilën Seldi jeton dhe prodhon muzikë. Raportet me familje sigurisht e kam shumë të mira, unë jetoj me mamin, edhe është ai person që ka bërë jashtëzakonisht shumë për mua, besoj si gjithë mamat e tjerë, po çdo njeri kapet nga vetja për të shpreh ndjenjat mbi nënën e vet. E dua jashtëzakonisht shumë, më ka ndihmuar si ka ndihmuar shumë si nga gjendja ekonomike, si nga gjendja morale për të në lidhje me muzikën, pavarësisht se sot punoj vetë dhe si më thon në kuptimin e mirë fjalës së dal vet zot vetës. Po që ka qenë një shtysë jashtëzakonisht shumë e madhe. Dua të përshëndes dhe familjen time në Pej, që i dua jashtëzakonisht shumë. Epitete i janë dhënë edhe Seldit, një mashkull seksi e më atraktiv, e kanë bërë edhe tatuazhet e tij. Ndërsa jeta private e Seldit nuk ka ndonjë risi, por ky është një lajm i mirë për famrat që e ndërrojnë Seldin. Nëse do ishte që një këngëtar të kërkoje single, atëherë nuk do doja të isha këngëtar, sinqerisht, sepse
nuk mundem të luj me ndjenjat dhe me veprimtarin ti me jetike. Single, në lidhje me apo pa projekte, Selti Qalliu mbetet një ndër protagonistët e showbizit shqiptar. Pif.